Вас вие, Красничи Гудманер, са депутете на парламентин и Косовës. Në ditën e sotme, 22 vjet më para, ajo ishte viktimë përdonimin nga forcat serbe. Zonja Krasniqi Gudman është e para që ko më parë foli publikisht për përdonimin që kështë e përjetuar gjatë luftës në Kosovë. Para 22 viteve, kër mu më ndodhej, të merë edhe krimi më i madhë që më ka ndodhë njetë, që më dërmoj ma me shure andrat, më me thoma prishi jetën. Zonja Krasniqi Gudman foli sërish sot gjatë publikimit të një raporti të qendrës së Kosovës për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës që dokumenton krimet e dhunës seksuale. Kjo qendër tha se deri më tash ka regjistruar 345 raste të dokumentuara, prej të cilave 20 janë burra. Prej tyre 6% janë të komuniteteve jo shumit si Rom, Ashkalin, Egjiptas dhe Bosnjak, ndërsa 11% e rasteve janë fëmijë nën moshën 18 vjeç. Është e vështirë me raportu rastin, kur folet se drejtësia na ka mundu të gjithve. Nuk i kemi asnjë kriminal të dënuar për krimet që e kanë bërë për dhunën seksuale. Edhe kjo nuk i nxit e bën viktimat të heshtin se s'ka drejtësi. Po shpresoj unë si deputete me bashkëpunim prej secilit deputet të kom përkrojen që të bashkëpunoj me të secila shoqatat për drejtësi që viktimat mos të shohen më dhe mos harrohet kjo krim. Drejtoresha e Qendrës së Kosovës për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, Feride Rushiti, tha se dy dekada pas luftës Kosova ende ka vështirësi për trajtimin e krimeve të luftës. Ajo tha se gjatë këtyre viteve shoqëria në Kosovë ka ndikuar që viktimat e përdhunimeve të heshtin për shkak të paragjykimeve. Pa vedije, ne kemi implementu strategjinë e dhunusit duke i lënë ata të lirë dhe duke edukuar viktimen dhe duke ja vështësuar edhe më tej jetën e saj. Prandaj, kjo platform e ndërtuar që ka për qëllim dokumentimin e krimeve dhunimit, mendojmë që për te që do të kontribuoj drejtësisë tradicionale dhe ndërprerjes së ciklit të dhunës në Kosovë, do ta përkroa edhe më tej familjen të mbjetuarën që të ecë drejt kërkesave dhe çështjeve të cilat kanë mbetur ende të patrajtuara në raport me të mbjetuarët e dhunës seksuale të luftës. Në raportin e kësaj qendre thuhet se 63% e rasteve të përdhunimeve kanë ndodhur në përfshatra, ndërsa 37% në qytete. Po ashtu, sipas raportit, 13 viktima të përdhunimeve kanë mbetur shtatzëna, ndërsa vetëm njëra prej tyre ka lindur fëmijën. Organizatat e shoqërisë civile thonë se frika nga stigmatizimi ka bërë që shumica personave të përdhunuar gjatë luftës të heshtin. Organizatat e shoqërisë civile dhe mbijetuese të përdhunimeve kërkuan sot nga presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, që data 14 prill të shpallet dita të mbijetuarve të dhunës seksuale. Në një postim më të gjatë në rrjetet sociale, presidentja Osmani tha se kjo datë do të shënohet në përkujdesin e saj, ndërsa do të angazhohet që kjo çështje të rregullohet edhe me ligj. Edhe më tej nuk dihet numri sakt i viktimave të përdhunimeve, por besohet se ky numër është rreth 20.000. Që nga muaji i shkurt i vitit 2018, kur është hapur procesi i verifikimit të statusit të personave të mbijetuar të përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë, janë paraqitur 1.444 kërkesa, prej të cilëve 928 janë miratuar, 212 janë refuzuar, ndërsa të tjerat janë në shqyrtim. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shevu, Prishtinë.